Mbrëm premiera shfaqjes Mosu Durza me tekst dhe regji nga Lindri Qeli dhe asistent të regji Elida Shasivari mbushi sallën e teatrit Hadishi Uplot. Të pranishëm ishin porfaqësues nga niveli qendror dhe ai lokal. Kjo tragjikomedi solli problemat që ballafaqohen pjesëtare të komunitetëve rom ashkali egjiptian, si diskriminimin dhe pamundësinë e qasjes në punësim. Ne jemi mundu me i marë një shkupute dhe disa alimentit e tjera që kanë ndodhë për rëtë teritorit Kosovës, për shambë dhe rasti i kujtën veselit në fush Kosovë që ndoshta në munges të reagimit shtetit a i vdic në mënyrën më të keqë e mizore, edhe pse kjo mbështetje për hertë par i bot komunës Gjakovës nga organizata Voice of Roma Shkallin Egyptian në kuadrë të skemës gram dhe dhe në emër të kujtimit. Pra qëlimi ka qenë që për pos me rikujtu kujtimin i cili ka vdek në një mënyrë tillë të diskriminimit të atë quim për shkak të mos reagimit shtetit, ne jemi mundu atë remi gërshetua dhe problemet e tjera që ballafaqohen komunitetit përgjithësi. Aktore thanë se skena teatrit të Gjakovës ishte magjike dhe emocionës kishin sësi të mungonin. Për dyra gjithë e ju të ajo. Emocionet përzime, sepse të e pa që është u trajtu një tem të për sociale dhe të për endishme, po besoj që edhe publikun kënaq me komedinë që u lujt, për një tenko po besoj që e kanë marrë edhe një mesazh të cilën i mundu sa do pak me dhanë. Roli jam u konë homoseksual, u konë shoqja e këtëne qikave që kanë aktru, është konë hera dy që bëjë këtë rol, është konë pak e shtirë me dalë prej vetës, po besoj që i ka pëlqyer publikët. Fillim kom pas emocione, po mas taj fillova mu ambjotu me publikën, me keshën atë publikët. Nga organizatorët u tha që shfaqje të tilla me mesazheve dijesuese kundër diskriminimit të komuniteteve jo shumic, do të ketë edhe në vazhdimësi.